Në këndin e kuq, boksieja nga Zvicra, Julia Igel, e shoqëruar nga trajneri e saj një nga emrat e njohur Ikram Kervat. Dhe 6 fitore dhe 2 humje. Të dy boksierët janë gjetur në ring. Në këndin e kuq është boksiera Julia Igel e Zvicrës. Ndërkohë që në këndin blu është boksiera nga Kolumbia, Ana Reyes. Arbitër i ringut është Roland de Croy, ndërkohë që arbitra ansor janë Ethem Ibrahimi, Bashkim Mërtiri dhe Oltjon Kraja. Mjek i këtij turneu profesionist është Theodor Mile dhe mbajtësi i gongut i kohës është Endre Fiku. Ndërkohë që kryesohet ky turne profesionistësh nga komisioneri dhe sekretari i përgjithshëm i boksit profesionist Jani Nano. Ka startuar ndeshja e parë e boksit profesionist për femra. Julia Igel, Zvicër, në kostumin e kuq, por është me uniformën e bardhë për të dalluar me qartë, ndërkohë me kanatierën e zezë, mbathjet e kuqe, me shirita, është Ana Reyes e Kolumbisë. Heshtje për momentin në pallatin e sportit Qaqim Dervishi. Ndizin edhe projektorët për t'ju dhënë me tepër zjarr kësaj ndeshje, ku të dyja boksierët janë për momentin në studim e sipër ndaj njëra tjetrës dhe tentohet të lëshohen dy goditjet e para, provokon me të djathtën Julia Igel e Zvicrës. Një duel i boksit profesionist për femra që vjen në pallatin e sportit Qaqim Dervishi të Shkodrës. Pikërisht nga promotori i këtij aktiviteti, mund të ndohu së bashku me Federatën Shqiptare të boksit profesionist që drejtohet nga sekretari Jani Nano, ku lajmi më i fundit është kjo federatë sapo është pranuar në Federatën Evropiane të boksit profesionist EBU. Vazhdojmë të ndjekim imazhe nga raundi i parë, do të jenë 6 raunde në boksin profesionist. Mbyllet raundi i parë, nuk kemi ndonjë të veçantë. Nuk kemi ndonjë të veçantë këtë raund. Të dy boksierët dhanë një performancë të përgjithshme, pak a shumë me rivalitet. Nuk lëshuan goditje për të krijuar imazhin e ndonjëres prej tyre që
ka krijuar e përshin, por si të qofë është një raund si gjithmonë, raundet e para në profesionizëm janë raunde surprizë, janë raunde studiuse, më falni, raunde se studioj njëra tjetërën, por nga i dyti me pas shpresojmë të rritet ritmi, shikojmë tashme imazhet e raundit parë, ka tentativa nga Julia Igel për të marrë iniciativën, por nuk ka diçka konkrete në lidhje me pikaverazhin, që dhe Julia mu ta ketë vështirë për të dhënë vendimin për raundin e parë. Ka nisur raundi i dytë. Sërishmi në ring Julia Igel e Zvicrës me kostumin e bardhë, por që bokson në këndin e kuq. Boksierja nga Kolumbia, Ana Reyes, është në kostum në këndin e blu, por me kanatjerën e zezë dhe mbathjet e kuqe me shëritat bardhë. Është ndezur raundi i dytë, ka më tepër ritëm dhe iniciativa me çfarë shikohet duket e Julia Igel. Shikoni, është me vendosur për të bërë goditje dhe është duke dhënë goditje, e ka mbërthyer kundërshtarin e saj në këndin e ringut dhe po jep goditje të shpeshta, njëra pas tjetrës. Është me çaste rreziku për Ana Reyes të Kolumbisë. Vazhdon presioni, por e ka lëshuar presionin e Julia Igel, zviceriana Igel. Vuj në pozicion kritik dhe përsëri e ka rikthyer aty ku ishte më herët dhe vazhdon ta godas. Mbrohet Ana Reyes në këndin e majtë të ringut, goditjet të vazhdueshme, çaste kritike për boksierin Ana Reyes. Mund ta ndihmoj koha. Knockdown, por e ka mbyllur. Jo vetëm knockdown, por e ka mbyllur ndeshjen. E ka mbyllur ndeshjen gjyqtari i ringut Roland de Croy, gjyqtari ndërkombëtar, nuk arriti ta përballonte kolumbiania Ana Reyes presionin e boksieres Julia Igel, zvicerianes, e cila po i gëzohet në këto momente sukseset e saj. Mbyllet shumë shpejt që në raundin e dytë kjo ndeshje e boksit femëror në profesionizëm, ku zviceriania Julia Igel e fiton me KO, që në gjuhën teknike, me tërheqje të kundërshtarit. Në fakt, gjyqtari i ringut Roland Croy, duke parë presionin, goditjet, breshrit e boksierës Julia Igel nga Zvicra, ka konstatuar që nuk arrin ta përballojë vazhdimsinë e ndeshjes Ana Reyes dhe duke e vëzhguar prej së afërmi menjëherë ka sinjalizuar edhe ndërprerjen e ndeshjes në mesin e raundit të dytë, pas një presioni dy herësh, fillimisht një presioni dendur në këndin e majtë të ringut, e lëshoi për pak momente për t'i dhënë frymëmarrje kundërshtarës, por përsëri e çoi aty ku ishte më herët dhe vazhdoi bombardimin e goditjeve derisa gjyqtari i ringut Roland Croy e mbylli ndeshjen, duke konstatuar se nuk është në gjendje të vazhdonte më tepër Ana Reyes nga Kolumbia, dhe kështu fituese e kësaj ndeshje është Julia Igel nga Zvicra. Pra të nderuar shikues, që po na ndiqni drejt për së drejti në ekranin e RTS Shkodra në këtë transmetim të drejt për drejt. Fituesja parë është Julia Igel. Momente interesante në këtë transmetim të drejt për drejt. Unë jam Gaspar Marku në rolin e komentatorit, që po përcjellet që nga ora 17 emocionet e këtij turneu, ku fillimisht ishte turneu i boksit amator ndërkombëtar, Vllaznia 2025, tashmë boksi profesionist. Po shpallet fituesja, Ana është Julia
Renditet në renditjen botërore, Julia Igel është 43-ta, ndërkohë që Ana Reyes nga Kolumbia është 71-ta. Nuk ka pritur që të zhvillohen 6 raundet e planifikuar nga 2 minuta në këtë ndeshje profesioniste, dhe Julia Igel nga Zvicra e ka mbyllur në raundin e dytë, duke fituar këtë ndeshje dhe duke rritur bilancin e saj në 4 fitore.